Shumë sa i përket ushqimit, me gatu n'dete, apo është thyer për shkak të krizës ekonomike? Tash qysh si popull që e kena, do me thonë, pavarësisht qysh bohet, veç me shku në deti, a hojna jashtë, a hojna mrenda, veç do me thonë me shku në deti. Veç të shtim këmbë. Si detin e Po, kemi të si lloj obligimi, do me thonë që pa tjetër duhet me shku çdo vit, e për që ato mendoj që e kemi pas edhe pak si lloj kulture, po jo bash edhe me gatu atje, do me thonë me përgadit pite. Kom di raste që për shembull i kanë gatu prej shtëpisë, i kanë marrë krejt ngrira dhe kanë shku atje Po, në deti. Shumë Po, Shumë nuk mendoj që është diçka e keqe, frigoriferat të vogël. Po. Jo pse jo, shumë ide e mira. Frigoriferat është shumë në rregull. Frigoriferat për puna e pijeve. Ja, po me marrë me veti, veç me hek marakun, do me thonë, me. Qërëve tash është diçka pak. Ose në heku Na duhet me shku pak për veti, pak për organizëm trupit, be, abdin. Me ndrube pak se speca me gjizë. Pite. Abdin pite, flia, bruma që jena mësu për dit me hongër. Qa kultura është ushqimit dhe na që jena shkretit, edhe ky trup i shkret me nuk ngihet, me hongër naj krudo, naj Po nuk ngihet. kakale.